A gjatë na mirë mëngjese. Po të rrasë kështu, po të rrasë kështu për hitë respektit që kemi sigurisht, tash na është bo edhe pa kolegë, po më dukesh. Po, falënderit. Jenë pauzë në këtë kohë, emisioni ka përfundu, po më duket cikli i parë. Në fakt, kur më thirë e Miloti, thash ka dalë brëse unë të premteve, kom terminin, do tha jo, hajde, jo, unë nuk kom pushim heqë. Do me thonë, unë gjdo jo e kom emision 3, për shkak të natyrës vetë të emisionit edhe mendoj që në regullo le të kanë edhe shikus pak le të shohin një farë kontinuiteti. Pa tjetër. Edhe mirë, do gjo mirë. Qysh po shkojnë puna, jeta, pastaj në kohën e lirë po gjenë hapsirë që me shfrytëzu pak edhe me shumë shpez, ke një komunikim të veçanë? Në fakt, tani une i kom dy angazhimet vogla, ligjeroj në një kolegjë UBT, edhe e kom këtë emision fakte në Klan Kosovë. Jam të i bo punën që pe du, okej, tash në moshtë em, po jëmbo producente, moderatore, autore. Në fakt, si që dini, kjo është rezultati një posedimit një arkivet madhe që unë e kom, dhe që po e shpallosi me temat ndryshme. Për ndryshme, kështu si tipe, si fëmënije, si histori, e du jetën, e du natyrën, e du atë jetën qysh është bio një farë mënyre. Edhe ndoshta kjo ka dhe spjegimin se edhe si fëmi jë marrë me këto punë të shpisë, kemi pas tokë, unë jëmë nga Vushtreja, kemi pas kafsh, bashqe, shpez, lojet ndryshme, numër në sasi e në cilësi. Edhe dash ka me disa, në moshën që jëmë, më kujtojnë gjanat edhe trinis, edhe, si me thoni, rikujtoj, edhe Vushtria pak është e pasën me kësofar, me kësi margaritar, që është vend që ka shumë loj shmëni, edhe triteve, edhe të mbetjeve, edhe traditave, edhe se në Vushtri gërshetohen shumë, edhe që është edhe shumë e kulturave, përshkak që edhe Vushtria është ndër qytetet matë vjetra, dhe me thonë, në basë Novë Bërdës është që që majë vjetër. Vërtet! Shnet! Faleminderit! Këto kanë betë tani edhe shpesh here me disa veprime që mundona me kujtue të kaluarën, bona objekt të interesimit dikujt. E tash Facebooku në ka pështuë, se diska si po të vjen menti për poston për izbon. E poston atëve, ndonë me mesë. Sa kujdesësh, në fakt, qëto momentet e tua të mira, në qoftë edhe të mira ka njerë dhe të këshia me ndonë, do shta me rritin tonë, se e kemi po edhe këtë video, se gjithë tjerët më mduke. Tani, ti shqipe e din, tash Facebooku është një faqe e jotja, është një oborë i yti që ti e ke kryuë. Është një dritare e jotë. Një dritare që ki meqë, veç miqki, në Facebook s'ka në miq, sepse nëse ti për me bo miq, dikon duhet me aqelë dritarën edhe me pranue. Po. Nëse prishën sjelljet, atër ka mënyra, i ka kryuë, si më dhonë, që i bjen që ti me qëta njerës, po edhe me një rjetë që matë madhë komunikon që atë mënyrë, dhe është shpëtim. Dhe tash, unë prej temave le të themi, serioze ose që kanë një karakter historik edhe që unë i qësë i manifestojnë në Facebook, dalë diska edhe... Që dulë e poshë, unë e se poshë, që deshta vetë me bo edhe live, se thash më s'ka orë na i gugut. Në pak, më së qëtë në... Jo, thash më s'ka orë na i gugut, këtu edhe t'ja këthej. Kjo, po, mbetëm atë të këpjesa e videove, të këmisht e rriteve sociale. Po, edhe, do me thonë në... dalë në diqka personali me njerë, edhe du edhe me gjvemi jau komuniku një farë do me thonjë të qësaj. Gjithere postimet që i bëj, bëj me një arsye, nuk janë vesh hajtë kështu edhe. Edhe mundona mi spjegu e fjallav janë. Fillimisht, unë e quj këto si komunikim, le të themi, analog, se pak edhe karakter teknik i dhuk kësaj terminologjie, por në përmes shfrytëzimit të resurseve digitale, se që është fjalla vjen në Facebook, i rritet sociale të tjerë. Ta në kjo që është janë gugut, këse bu pak se edhe do mes tjere më kanë lypë sërime. Mos qëtë diqka në Facebook, se në të shojë me njera gjatë. Une edhe vitin e kalure, këmë pas një
po s'tem lidhe me gugut. Në fakt, kjo është një gjerim që është bërë në dërës, në plazhin e Golemit afër aty, edhe në terasën ku kom nejt, vinte një gugut, edhe bëjke gugu. Edhe tash mu me njerë, më këthyri nija dhe fillova me bo sikur gugutka. Tani, kjo nuk është edhe aqe thjeshtë, si do që tjetë. Nuk është veç mari kujtoj rinin, ajo po bën gugu, hajde edhe unë t'ja bëj gugu, fanderit shumë. Edhe me shkronja të shumë, o, sa bukur, pe. Veç edhe nalt fakte me shkru, vetëm në klanë Kosova. Fakte, ndanë me rovë si fakte. Po. Shumë fanderit. Faleminderit. Fanderit. Po, edhe, e tha që së është vetëm... Kjo Shqipe e ka një edhe... Po më jemi mirë, okej, sigurisht më kini thirë për shkak një farë pjese atraktive që e ka kjo. Po. Por kjo e ka dhe një spjegim esencial. Në fakt... Duhet pa tjetër me ditë edhe këta. Po, është duhet me ditë. Une prej gjyshës edhe nanës e kam, si me thonë, të përcjellën, si gojdhon, bazuar në legendën që ekziston mbi gugutkën. Tani këto që i thëmë, une i thëmë me relevancë të mbamendjes, po mund të ketë edhe plotësimet kësaj, edhe ka njerëz që edhe, sidomos ata gjeneratave matë vjetra, që mund të aplotësojnë këtë spjegim time. Dhe me thëmë, gugutka, si e mërtim, mendoj që e ka marë prej vetë mënyrës që shë komunikam, po kjo komunikim nuk është në mes shpezve të gugutkave, është në fakt relikti i mbetjes së mitologjisë, sepse ka diçka në gjajshmëni me Dorontinën, motër e vladë, më thonën miti për Dorontinën dihet, dhe në një rast ka qenë motra e pregadit në përdasëm dhe ka shku për me i bo ato robat e nusnis, të terzit, si që kanë thonë roba qepsat, që kanë thonën më heret, edhe ka marë lojimin që i ka ndru jetë vlau. Tani këtë vlau e ka pas pak të veçanë, sepse si duke të këtu ndërlidhe diska edhe me Dorontinën, që aj ka insistu që kjo të martohet largë dikon, sepse ku ka nevoj kjo shkon e mere dhe siel të nana, si që është për Dorontinën, Konstantini, që është edhe mitologjia e bile edhe Kadareja ka në ve për kushesoli Dorontinën. Dhe tani, kur të kupton motra për vlonë, që ka ndru jetë vlonë, atëherë fillon vajtimin, edhe këj vlau e ka pas emnin, e paska pas emnin Isuf. Për që ta dhe thuhet Gugu Isufi. Dhe tani, si mbetje, Gugut ka ka një vi dzez këtu, që i bjen që ajo ka qit një pet e tërzia dzi, në shaj kujtimi për vlaun e vetë, dhe është shëndruhe në, sepse përflasim për një mitologi, në Gugut. Edhe në fakt, qaj është një farë vajtimi i saj për vlaun e vetë. Kjo është historia e krejtë kësaj. Tash unë e kur e ndi, një gugut, më kujtohet spjegimi i nanës si më ka bo, edhe më ndej, kjo nuk o që e kom spikun e ka egzistu, dhe më thonë që bile po provej, atë e bëjt live, provej në muj sa me bo. Hajde. Por, kjo komunikim është në mes, dhe më thonë, gugut ka e bënë për me rinjall mitologjin, për në gjyshe gugut ka të mes vete e ka një tjetër komunikim. Cili është qaj komunikimi? Për këta shërë bëhë të rëzbo. Së më vjenë shumë se është... Mes gugutkave. Këto janë mes gugutkave. Kurse kur të bëhë... Shërë bëhë që atje, hajde. Jo, jo, që ta është e dollëm të tjera. Edhe mandeje, me qenë sa ajo rikujton me këte, unë dyqysh cytna dhe emocionona dhe këj komunikim ka qenë, këm dashtë, veç me i prek ata njerëz, ose letëremi ato generata që mund të adin këte bile, ato e në postimin e fund, se 3 dit ndodhe kjo, dhe 3 dit vind të gugutka, dhe një farë mënyrë e thu se detyrojke me, dhe ato vendet në vendin për i ka vi vushtre, dhe më dhonë që e këmë përmenda të Salahone, Mëllini, Shabanagës, mandej të Sungurët e Temerov, se na kemë pas bashkët madhe, edhe jonë lajmru, me njerë disa se lidhen e kalumja. Në fakt,
këta jemi na që kemi pak një traditë, një histori mjaft begatshme, si më thonë, rreth këtyne sende. Mu po më vjen shumë mirë që krejt këtë, po them, këtë histori tonë fëmijërore, familjare, ke sjell edhe po mundohesh me tregu edhe po e tregon pa hezitim për mesht tu tri ose mesht tu dy vjetër që të ndjekin në rrjetet sociale në Facebook, aty ku tha edhe veta Gjeratnan që është dritarja e vetme personale që është e jotja, i kim mesh, aty s'ka armeq, po besoj që s'ka armeq, edhe i ndonë këto momente kash të mira. A Gjeratnan, po të falenderoj shumë, është në atësi shumë e madhe për musë që të patëm studio, me vidën tjetër nuk e di a kime pas komunikim me nëj shpes tjetër, apo jo? Ola, unë me gugutkën së ndrej. Ta së ndrej, në? Së ndrej, kjo është diska që definitivisht në kalon, edhe do me thonë, ty ardhë, më falë, se për shkuti edhe një detalë të vogël, më thiri me loti, ka me ndu që këmë haru me ardhën. Thash, edhe ku jetë ty ardhë, unë i thash jëmë të rethi i Lakrishtës. Edhe në moment më kujtu ne kalumë si fmi, se do me thonë, rrjedhë për një familjet madhe me shumë situata, edhe më kujtoj ke gjyshja, kur më lëshoj ke lëpt me i kulot, si shkoj shaune si bari, në fëmënin time, thëj ke qu se i kom lëshu lëpt. E më andeju në u qëjsh apri gjumit, që ështu i përgjumë shumë, kur u qëjsh anë nuk i ka lëshu lëpt. Edhe në meni rast si jom qu, kur si jom qu i kishë pas lëshu. Edhe tash, pse më muri kujtu kjo? Kur thëjshim në rini, tjala vjen, ku je, për mja bo, më stëm qefim, po thëjshim je ma ofër. Po, kur dojshim për me vonu, thëshim jemi edhe... Edhe ti Milotit njerë. Thash Milotit, a ja të rëgohat vërtetën ajo, kështë që rri qëtë se jëmë të... Isha pak ma largë. Faleminderit shumë, Gjeratnan. Faleminderit. Edhe herën tjetër, është knaci gjithmonë të kemi këto. Patjetër, faleminderit. Kemi knacin edhe të kemi edhe një kolegë, për të mështu se mos ta them në anën tjetër një loj mësuesi edhe për krejt neve gjithë në atë aftreja. Knaci shumë e mua dhe faleminderit shumë. Shëndet.